Përshëndetje, miq të dashur. Video radhës shkon për prokurorin tonë, po nuk dashta me bo se kam bo shumë video, me të vërtet, po jom kapërses. Nuk mujta pa e bo këtë video. Kështu që, miq të dashur, unë e kam një pyetje edhe për prokurorin, edhe për juve. Si ka mundësi që prokuroria jonë mi bllokue institucionet tona për 10 shkije, 9 shkije? Kjo mund nuk po, kjo është ajo që po më vlon. Si ka mundësi 100 deputet tjerëve, tash s'po sakse po i them 100, mi bllokue për një groshkije, që na kam pre, na kam vra, edhe nuk e pranojnë shtetin e Kosovës. Një, ju prokurorë, e dini që 4 vjetë nuk jenë konë në parlament? Vetëm çdo 6 muj, sa e kanë marrë rrogat e kanë marrë një shkim, kanë marrë rrogat. A keni analizu këto apo jo? Apo veç ja keni fut, se normal, qështu është kur të ka njeri bishtin e nëzonë me rrotë. E ju jeni me PDK-n, jeni këtë PDK-s, normal që e bëni këtë anë. Këtë aspekt me PDK-n edhe me Listën Sërbe, dyjat bashkë, dorë për dore. Sepse prokurori e dashur me dënu popullin tonë, se kjo është dënim, me lonë pa qeveri popullin tonë, por një grusht shkije, që me mujtë tonë me na vrasin prap, unë e veç të ju kom pa. Unë e veç të ju kom pa. Po vjen pyetja, a keni po jo, a ka bo Llabani? Që presidenti ato e ke me hik për punës. Po nuk e lashit jo. Unë, kjo nuk ka logjik, miqtë e mi, nuk ka logjik. Nuk ka kush farë logjike që kushtetuta jonë, gjykata kushtetuese, prokuroria jonë, mi thonë jo qeverisë tonë. Do të me konë ministri për Listës Sërbe. Por edhe ajo është sërb, që i ka qitë Albinit. Por ajo e pranon shtetin e Kosovës. Ai thot po, thot, unë jam Kosovar. Edhe i përkulet flamurit Kosovës. Kurse prokurori, mas pari pyete Llabanin, edhe këta nën tjerë që janë të Listës Sërbe, ata njofin Kosovën në shtet? Jo. Miq të dashur, a dikush e ka pruar në Llabanin në prokurori? Hina e këshira historinë e tij në pak, dikun në 2018-ën. Këta kemë bakshish për Hashim Thaçit. Për i thonë bakshish atë me për Hashim Thaçit. Në 2018-ën aje ka bo prokuror Llabanin. Këtë sene që i kanë bo, 80% po shkojnë dëm që i kanë bo PDK-ja. Në 2018-ën, prokuror kon, një shka të Listës Sërbe. Një, plus një shka që është kriminal. Pse kriminal? Se hina këqyra historinë e tina, a ish i denum 6 vjet burg në Serbi. Në 2011-ën, Eurolexi e kishë shu një fletë arrest për to. Prap. Në më thonë, para se më bo gjyqtar. Edhe Hashim Broja, në 2018-ën, e bon prokuror. Se i ka vy, normal. Se për ndyshe s'kish mujt me bo. Që to që api thomë, unë, këto i keni këtë, hini këqyre biografinë e tina dhe gjoni këtë. Se bashkë më interesoj. E tash Llabani më qu, prokuror, një kriminal, që Është i dënu në Serbi. Eurolex e ka lyp në Kosovë. Edhe me çu me blloku institucionet tona. Kjo kon e dishme. Kjo kon e dishme prokuror. Unë nuk e di, a keni një shkollë të kryer a jo, vlla? Se për besë, keni bo gabim. Po thom gabim, në atë kuptimin që po çoni poshtë popullin. Që sa, që sa s'ka që, qeveri në Kosovë. Nuk bon kështu. Duhet me i lon hasmëritë. Duhet me i lon bashkëpunimet me Duheni, ju duheni me konë apolitik. Me thonë të vërtetën, me mbrojt të vërtetën. Kjo, kjo s'ka logjikë. Ej, kur, kur e kom pa Llabani, qa prit, qa prit ne vlla prej Llabanit? Të di që ai krim, Serbia ka lyp ata ka 6 vjet burg. E në Kosovë prokuror, ej, ku ku nona em, Kosovë prokuror. Një kriminal. Po zati, se, se PDK, se, se keni problem, jo. Për besë nuk e keni problem, nuk e keni këto. Jo, me kon, me pas koni VV-s, me koni dënum. Jo e këshit kallë, bre, e këshit kallë. Mu, me kon PDK, pasha zoti, marre, më kish ardhë, me qitë rast që e keni bo, marre, më kish ardhë me thonë që jem PDK, marre. E që kjo është mirë që po thom gjithë, kur të thush jam për një parti, duhesh me ditë me spjegu pse. Unë jam për VV-në, ama unë di me spjegu pse. Edhe të mirat, edhe të këqijat. Perfekt është veç i lumi Zot. Edhe VV-ja ka gabime. Pajtona. Ama jo gabime që e çon, që e çon shtetin dëm. Këto s'janë gabime. Kësi gabime nuk ka Albin Kurti. Përkundërzi. I kthen 16% tokës. Kosovë. A gabime tjera, normal që mund me bo. Është hera parë kryeministër, të na unë stres, pandemia, lufta në Izrael, lufta në Ukrainë, lufta në Siri, është normale, bllokim total. Lista serbe, PDK-ja me to, AAK-ja me to, LDK-ja me to, ka me shku i shkreti. Kom thonë, po thonë prap, në krejt botën, vllaznillak, miq, krejt botën, parlamentarët, shtyhen, hahen, pse, e, re, e, ke vidh, i thonë ke vidh, gjithçka thonë. Amo kur vjen për vatan, o tonë bre bohen bashkë, Tonë bëhen bashkë një, për tonë e tonë për një. Unë e veç një lutje kom për opozitën. Opozitë, amoni ju koftë. Mos shani pe për vatan. Se s'u ka bo kurgja Albin Kurti. Nuk e keni hasëm. Leni ato hajni mo, Mos garoni me shku me vjedh e me shit tokat Kosovës e me asi se boll keni bo. Boll e keni dëmtu Kosovën. Boll. Amoni ju koftë. Bënë bashkë, kur e puna për vatan, bënë bashkë. Prokurori kjo vlen edhe për ty, edhe për juve, gjithëve. Mos shani pe burra kur vjen puna për vatan. Sado që nuk e doni Albin Kurtin. Po, këta nuk e doni Pse ju mendoni që është i keq? Po aty bota e sheh që është i mirë. Për qëta Amerika e don, Evropa e don. Kur je puna për vatan, mos e leni vatanin dorë qkive. Mos e leni se hala vjen era gjak në Kosovë. Miq të dashur, kjo është video që nuk dashta me bo, po u detyrova me bo se kes kapilsas për si të bolet, sepse një prokurori e jona, që paguhet nga ana jonë, me lonë Kosovën në dorë të Llabanit, në dorë të listës sërbe, me vendos lista sërbe, nuk paska, nuk paska sen ma vështirë. Po, inshallah na ndihmon Zoti. Miq, natën e mirë, kalofshi mirë. Mirë pafshim vite tjera.